para gjë që më bëri përshtypje duke shkuar drejt Bullgarisë ishin tabelat. Askund nuk lexova Sofia. Ndodhi vetëm në afrit kufirit. Do të rija disa ditë në këtë shtet, të cilin po e vizitoj për herë të parë. Të nesërmen do të shija qendrën. Në krye të saj qendron Sofia. Ishte e dielde, qyteti duke i boshatisur. Padyshim pjesa më e madhe shkoi në Varna. Dhe atje laje në detin e zi. Bullgarët janë një popull i vjetër. Shqiptarët prej ardhjen e kanë nga Ilirët, bullgarët nga Trakët. Dy fiset dikur kanë qenë shumë të lidhura bashkë me Maqedonët, Epirotët dhe Pajonët. Në kohën e luftës me Turqin, shqiptarët erdhën masivisht në Bullgari, duke sjellë me vete edhe traditën. Veçanërisht bozën. Flitet ende edhe sot në rrugicat e Sofjes, për atë kohë ku arritjet e tregtis ishin të mëdha nga shqiptarët, deri në kohën e çlirimit. Fiset e para që erdhën këtu ishin më së shumti nga Korça dhe Golloborda. Si fillim, u pozicionuan në Arbanas dhe Mëndric. Andaj, udha ime në Sofia do t'jetë fare kaq, sepse do të më duhet të nisem drejt gjurmëve të shqiptarëve të parë. Sofia është një qytet i lashtë dhe i ri. Është një qytet i cili, sipas historianëve, është krijuar nga fisi i madh Trak, Serdi, gati 3000 vjet përpara. Kuvendi popullor i asaj kohe e cakton Sofien si kryeqytet në vitin 1879. Ky caktim vjen nga qyteti motëshëm Tërnovo, ku Sofia pakzohet aso kohë dhe si qendër administrative e rëndësishme, sociale dhe politike. Unë dhe Balkan Project sot jemi pozicionuar këtu. Ajo që doja të thoja është se sot Sofia është një qytet i madh europian, nga ku bashkëton historia e shkuara dhe e tashmja. Por të vish në Sofia dhe të qëndrosh fill pas shën Sofis, monumenti mbrojtës i qytetit, nuk mund të të zgjohet kurioziteti pa shkuar në fshatin Mëndric. Kjo do të thotë që rruga dhe dita sot do të jetë pak e gjatë. Shqiptarët e kanë ngrën kurbetin. Shqiptarët janë ata të cilët, si kudo tjetër në Ballkan, janë pozicionuar edhe në Bullgari. Unë do të shkoj, do të alo këtë qendrën në mrekullueshme me këtë arkitekturë fantastike, unë do të vi nesër këtu. Por unë do të nisem tani fill 4 orë larg kësaj qendre të rëndësishme administrative, kryet qendra e Bullgarisë, dhe do të shkoj në Mëndric. Mëndricën ne e kemi njohur përgjatë ciklit madh vjeçar si fshatin e shqiptarëve. Dhe unë jam shumë entuziaste që Ballkani im do të pozicionohet edhe atje. Kështu që unë dhe ju do të kthehemi në Sofje nesër në mëngjes dhe pa humbur kohë dhe t'i shmangemi pak edhe diellit, temperatura këtu është e lartë. Nisemi drejt e në Mëndric dhe të bëjmë një udhtim të bukur, padyshim edhe shumë qef në Bullgari. Është e bukur Sofia. Është e qetë dhe njerëzit janë dashamirës.
Po bëja një ecejake rreth rrotull dhe kjo gjë po më falte kënaqësi. Pash grupe turistësh, pash njerëz që martohen. Siç edhe ndjehet se nuk rezistova dot pa bërë një shëtitje të shkurtër përpara se të nisem në Mandrit. Ktu është një qytet i qetë, është një qytet i paqtë. Është një qytet që të gjithë shkojnë mirë dhe bukur me të gjithë. Ka një harmoni edhe etnike dhe pak a shumë një turisti unë do t'i përshkruaj në vijim se çfarë duhet të bëj në momentin që vjen në Sofi, cilat janë objektet kryesore, çfarë duhet vizitoj dhe çfarë duhet të njoh. Janë mijëra vjet antikitet deri në kohët moderne këtu, në kryeqendrën bullgare. Ka një histori fantastike Sofia, por nuk më premton koha. Dhe do i rikthehem në një tjetër moment, sepse tani do i hipja makinës dhe do të nisesha file në Mandritë. Ajo që ka më bëri për shtypje rrugës, ishin tokat. Toka të begata, të gjitha të punuara. Lokacioni që do të shkonim është largë me krye qytetin dhe kur ti nuk nje rrugën, koha zgjatet edhe më shumë. E shihni këtë tapet të verdhë? Gjithë rruga është kështu, derisa të arrish në fshatin më të largët të Bullgarisë. Janë hektar pa fund me lule dielli. Bullgaria është furnizuesi kryesor i Europës me vaj. Ajo që të bën përshtypje në periferi janë dhe pemët frutore. Qindra dhe mijëra pemë plot me fruta. Ëngra, kumbulla dhe dardha gjithë rrugën. Që thoni ju të dashurit e mi, unë bëra një ndales sepse nuk i rezistova dot natyrës. Çka do të thotë kjo? Do të thotë që këtu arratisesh, natyra të merë me vete, dhe nuk ka fuqi më të madhe se sa kjo për të hyrë drejt, për drejt në shpirtin dhe në mendjen tonë dhe për të na shkëputur nga gjithçka ndodh në rutinën që në fakt duam apo nuk duam, është pjesë e pandalshme e jetës tonë. Jam në kufi gati me Stambollin. Mandrica qënë ka shumë largë, por çka pam rrugës na bëri që të harrojmë çdo kilometër që po përshkrojmë, më saktë. Shikoni pak se çfarë natyre. Është mrekulli. Dhe ky është një fshat shqiptar ku rruga që përshkruam dhe vizatuam jo nga ne, po nga Zoti, kishte të mbjella pa fund, lule djeli, një tokë e punuar me misër, me pemtari, me një fuqi të jashtëzakonshme prodhuese. Më bëri shumë përshtypje kjo, si në asnjë vend tjetër të Ballkanit nuk i kam parë këtë tokë. Fshati, edhe pak jemi atje, kemi edhe një orustim, është i vitit 1636 janë shqiptarët e parë të cilët kanë shkuar. Hëngër ka në zepi ka në
Nga botja, verna soskana. Mandrica gjëndet në kufi me Greqin dhe Turqin. Është një vënd gati strategjik, një urd lidhëse, të cilën nuk e vëre as kush me së duket. Ja këto dorë, të të pagoj më kakënëm. Shqiptarët e parë që kanë ardhur këtu janë të vitit 1636. E kuptoni rëndësinë dhe magjinë? Viti 1636 dhe këtu sot ruhet ende gjua e bukur dhe e vjetër shqipe. Pati me agat në dhe klishë, unë grit vashilaki u gjusdis, pavan me agat në dhe klishë. Duket gjithçka e braktisur, sikur je në një tjetër planet, në ato pa njerës, në ato ku nusërojnë dhe edhin vale vetëm rënojat. Por, janë katër gra, të cilat unë do të takoj sot. Janë katër gra, me në krye nën sultanën, e cila origjinën e hershme e ka nga Vizkuqi i Korçës. Sultana! Sultana! E ku ishtë Sultana? Po, Mari! Ku më kesh parë, ma? Të pash. Ku më pashe? Të pash në telefon të pash. Në telefon dhe të kërkova. Përshëndetje. Da, unë jam Kaça. Ti je Katerina, apo? Katerina, unë Katerina. Katerina. Nuk të kemi. Do ikim. Mari. Do dalim. Ku të vemi? Ma trego fshatin. Ta, të lëtëroj ma fshatin. Me të lëtëroj ma? Hajde. Do të qojme. Ikim. Sultana. Sultana, ku më ditë ka? A me dhe televizja? A me dhe telefonit të katë? Dhe televizja, më kesh një parë. Hajde, qojemi. Ju nuk e dini se si fillon sot ky emision. Tashma, javlejtën gjitho kilometra, javlejtën qëri jemi në bus të Turqis, sepse par njohur nëna Sultanën dhe Katerinën, të cilat janë simboli perfekt i ruajtjes dhe traditës së gjuhës shqipe, këtu në Mandric, dhe shumë sekretet tjera që të izbulim rrugës, nuk do të mundet të kishte kuptim dhe kjo udhë në Bulgari. Kisha, është ajo në në? Klisha. Klisha, super, dikin në mëngjes. Eba, klisha ishte. Në mëngjes, në mëngjes. Në mëngjes. Ky fshat, e di që nuk keni prift, por aman ju keni një fshat, Diana. Keni një fshat që është emëluar në gjysmën e dytë të shekullit të 17. Nuk ka. Një fshat i cili dikur... Nuk ka prift, a? Nuk ka prift, do t'a gjejmë priftin për të fshat, dhe ky është një rekomandim i cili vjen në mënyrë drejt për drejt nga Balkan Project. Dhe po thoja që... Ky fshat dikur ka pasur gjithçka, ka pasur shkolla, ka pasur dyqane, ka pasur jetë, ka pasur njerëz, ka pasur spitale, ka pasur lumturi, ka pasur mikpritje. Çdo kalimtar që kalonte rrugës ishte e pamundur që këta banor, të cilët ruajnë dhe flasin një shqipe të bukur, do të thoja, e cila nuk gjendet rëndom nëpër Ballkan, e hapte dyert për të gjithë. Po thoja që të gjitha këto ndërtesa, si që të i shikon, janë të shkreta, janë të braktisura, por pyetja e madhe, e cila në rëndon të gjithve, pyetja e madhe, e cila në vlen të gjithve, në çdo cikël jetë dhe në çdo kohë, është, a ka shpres, edhe nëse ka shpres, pa tjetër ne pyesim edhe sa. Unë jam në Mandric për një arsye të madhe, për ta rilindur këtë fshat. Por, cila është historia e këti vënd banimi të hershëm? Unë them që të shkojmë në oborin e shtëpisë nëna Sultanës, edhe ta mësojmë. Apo jo, nëna?
Aty o të zëllëshme. E... Ti e journalist. Qa e journalist? E gjithë historia e fshatit ruhet brenda kësaj kisha. Kisha Shën e Diela. Motivi që e mbajn gjallë nën sultanën edhe sot. Por atje do të shkoja nesër, sepse tani do të njesha me arvanitaset e fundit të Bullgarisë në Mandricë. Dhe dhe verës ko vimë këtu, jesë më zë pak staj dhe dimrë, të dimrë vemësi. Po, përgjithsisht Diana ka të drejtë, edhe në bujtinën që unë do të kaloj natën sot, kur e pyeta Aleksandrin, cilën të njojë më vonë, i thash, Aleksandr, sa ko punon kjo bujtinë, tha, 6 muaj ne punojmë këtu dhe 6 muaj shkojmë. 6 muaj, na. Zata është të bëjmë. 6 muaj dhe Mandricë, 6 muaj dhe filme. E, pra. Hajde, nëna. Hajde. Këtu ritme, këtu ale, këtë kaza se rudihme. Këtu polna, këtu janë pjeltora. Këtu keni lindër, po. Këtu vatme dhe shkollë. Këtu keni shkuar në shkollë. Dhe shkollë, ja. Dhe shkollë vanë atje. Kishë gjuh shkollë, kishë gjuh. Dy shkollë ka pasur dikur Mandricë, a? Gjuh shkollëra. Interesante. Gjuh mil vetë. 2.000 vetë ka pasur t'i kur? 3.000 vetë? 3.000 vetë. Shumë. Sot bëjnë apo nuk bëjnë 20, zonja dhe zotri? Të shi janë 30 vetë. 20, lërë. 30? 30. Shi këto, o t'i hana gjarëpërinte. Ta në gjarëpërinte këto, o? Po ku shi apërit në nas vetëlanës? Shikoni, zonja dhe zotri. Shikot. Sepse unë, ju e dini që unë jam shumë entuziaste dhe unë... Mari, shikur, ama... nuk e ka këtë, e, ishte dhe Velingra, da ju. Mari, a nuk e di razlog. Razlog. Po thoja se ju e dini që unë ku do ku shkoj, flas gjumë gjumë, njerëzit që takoj dhe dini se sa e ndjeshme jam kërshi të gjithë banorve anën banë Balkanit. Balkani. Një ndjenjë madhe që nisi anë mbanë Shqipërisë. Dhe pyetja madhe, që shtrohet, është... Atje e këtu të jesma, dhe djelë këtu me ale e shakë i shumë... Ku ka djelë kë? Sëmë një e lekë. Nuk mundem të ndalojnë në sultanën kur fletë se vdes fare kur fletë. Pra, po thoja, pyetja e madhe që shtrohet në sultanën... Plakët është të më vjemë. No, no, se ti nuk... Plak ti e yll bota. Unë su murqa, kjo është vesë. Ja, pra se për ty do flas tani, digjo. Dhe po thoja, këtu ka një pyetje të madhe. Kush i kthen syt nga Mandrica? Është një pyetje e cila kërkon një përgjigje, por zakonisht pyetje dhe përgjigjet, nëse do të njemi mirë me personazhin e nëna sultanës, ne i gjejmë dhe në pikat karakteriale të saj. Pra, a do të kthen syt nga Mandrica? Shikoni se si mbyllet kjo pyetje me një djalë që kalon rastisht me biçiklet në këto momente, e cila është e ardhmja. Ajri, jakëni, misen i erëtë. E, këtu, nuk ullëdeshe dhe hubor. No, bor, më në fund. Po shkim të Katerina. Ua, kush është? A, klumështë më mba. Klumështë. Qa mori, qumështë? Mlok. O. Klumështë, klumështë. Sultana shkoj të merë të verë dhe një lejlek sa po ullë në bishtyllën elektrike. Një fshat të braktisur me këtë shpirt nuk e kisha parashikuar t'ju them të drejtër. Kush mund të luaj një rol kyç në rilindjen e këti fshati? Hadi, në shindet! E kuptoni apo jo zonja dhe zotri? Në shindet! Të pish? Vera. Zbraz një kupa dhe puth një qupa. A opa. Ama, verën, kush e so një dhe, verën. Verën e soli vetë nëna. Nëna sultan. Ha, verën. Ne do pim të gjitha verë, tani bashkë me Dianën, do t'ulemi të shkallët, do t'asim pak... Do dhejemi. No, no. Nuk atë. Nuk dhe. Nuk, nuk. E kemi kaluar ato fazë. Nuk atë. Thank you.
Vere Mandricës. Vere Mandricës, Orfej. Orfej. Bravo. Po, me gjitha ato natyrë të begat që pamë ne sot, detyrimisht që do të ishte edhe kjo verë. Duket se dashur, pa dashur, historia sikur e ka lënë pak më njanë, sikur e ka fshirë dhe sikur e ka harruar. Nga 2000 veta që jetonin në këtë fshat, në këtë fshat, ja e bat një hem. Sot jetojnë vetëm 30. Nga 2000 ëndra që dikur janë endur në për këtë qelë, sot ka apo nuk ka 5 të tila. Ëndra e parë nga Diana, e dyta nga motra e Dianës, e treta nga unë, e katërta nga nën Sultana, e cila shkoj në shtëpi, në soli verën, veshi këtë jelek të kush për të në dhënë edhe një mesaj. Mesajin e dashuris për njëri tjetrin dhe rinjohjes, rikonceptimi i mardhënjëve, atë të qka po insistoj dhe pëthras dhe po bërtas ka i shumë në Balkan. Ka shumë vlerë. Një vlerë që nuk mund të ta mohojmë më. Apo jo, Katerina? Kur jërë dhe kana gatvoj të ga... nga atë nga viskuki, tvojtë atyle arna gute kur herde kanë kutu dëfshat, herde kanë, dy, tri vlazëra kle kanë. Kanë ardhur dy vlazër në kanë, a? Të tha? Tri vlazëra. Tre vlazër. Ashtu. Pra të parët që erdhen këtu ishin tre vlazër. Tre vlazër kishin bakti. Dhe bënin mandra. Mandra do të thot djaf. Djasa, ashtë. Dhe mandej fshati u quajt Mandrica. Mandrica, ashtë, Mandrica. Po më pas, nëna, si u populua fshati? Si u shumua? Shumë, u bëhet maze fshati. U bë më i maz fshati. Maze, ha. 3.000. Ato martohena, ato ke jernë nga... Arnaluti, nga Albania ke erdhën, u martvon. Nga erdhën ata nëna? Nga Vjeskuqi? Nga Vjeskuqi. Nga Vjeskuqi, Korçë, zonja dhe zotrinë. Ande. Vinë këtu, martohena. Aha. Martohena, bëjnë mazehane, bëjnë atile, kështë që së zdava në këzana, dhe bëhetë maze, mandrica bëhetë maze. Ba mandrica merë formën e një fshati. Ashtë, e një fshati autentik. Si shkoj jeta jote këtu në mandric? Me qëfar u more ti gjithë jetën tënde këtu? Unë nuk kam pënojtër, nuk... Nuk e punuar fare? Qinov, një qëkë, nuk... O pas e pasur alamet, burri. Burri pënonish. Unë mbil një tytun. Unë mbil një tytun. Tytun, pipka. Që është pipka? Mbilje duhan. Kukule. Kukule? Ha, kukule u shkenja. Po vete pije kukulen? Da. Edhe e pije? Aha. Tytun mbilje, këzan të klenë toqkëra, këzan të gjerë të rritjene, unë që të përë. Nuk bënë jazëgje. Ti je një nën që i do shumë njerëzit. Ti e një nën që jep shumë dashuri. A të mungoj njerëzit sot këtu? Kujt ja falë ti gjithë këtë dashuri që ka? Sepse sot nuk kam njerëz. Nga Perëndia. Nga Perëndia. Nga Perëndia. Çfarë ndodh me fshatin sot? Vin turistë, nëna? Ka turistë. Turistët që kako drugu ima vë fta selu. Ima me pomacidet, ima me qubani. A, bravo. Ima me... Aha. Du hane kemi në solmane. Du hane kemi në solmane. Ja të ratë jemi gjisë... Kristian. Na vite, ha. Kristian. Kristian. Pra, unë të pash ty... Kristian plak. Po. Eren nuk ka. Nuk ka eren bota, nuk ka. Kristian plak. Nuk. Janë të gjithë plesh, pra. Kanë vetëm... Këto janë me erenë, unë janë naj plaka dëfshatë. Ku janë fëmijët e tu, nëna? Fë? Fëmijët. Familjat li?
Familjat më janë dhe Gërgjallu, ku dhe Filbe, dhe Sofja, dhe shumë vënde. Ti pse je këtu vetëm? E vetës, a, vetës. Pra, këtë më thua, pse nuk e braktis ti mandricën, kaq shumë e do mandricën? Se, se po të vi unë të jetoj me ty. Nuk më jiket, nuk më jiket, nga mandrica më vjen bukora. A, do vdes! Tri muaj klesha dhe... Ju nuk e dini, por një nga arsyet e mëdha që unë ka marrë dërtu është vetëm nëna Sultana, zonja dhe zotrinë. Dhe ju po e kuptoni dal nga dal shpirtin e bukur të saj dhe mendjen e ndritur që e ka shumë të shëndetshme, ndoshta se është një shkak dhe krye shkak i jashtëzakonshëm ky fshat ku tu kam pjelltor, ku tu kam rritor. Ajon në fakt është pak e shkurtër sepse pothuajse dy ditë shkuan udh, shkuan rrugë dhe mandrica me Sofjen duket sikur janë 4 orë larg, por në fakt me ndalesat e shkurtra që një turist mund të bëj shkon deri në 6 orë. Nëna po më thoshte që parë që këtu ka dy familje muslimane, pjesa tjetër dhe pjesa më e madhe i përket fes kristiane, por ka harmonizim dhe ka një ndër harmoni fetare. Dhe kjo ndje sa po t'i vjen, këtu të gjithë flasin me të gjithë dhe këtu të gjithë respektojnë besimin e njëri tjetrit. Por, jam shumë kurioze nesër të shkoj në kish. Ju e dini dikur në fshatrat e Shqipërisë se sa shumë të lidhur jemi ne me objektet e kultit fetar. Dhe thonë që historia e mandricës është e gjitha brënda një kisha. Brënda kishës që në Sultana çdo ditë të jetës së saj i bie këmbanës. Ashtu. Tokën bie, tokën. Tokën bie. Një nga arsyet që në fakt... Hap klishën, ha? Aha, e hap kishën çdo ditë? Nuk çdo ditë, dhe kremë mera. Çdo të djelë. Djelë. Kisha quhet shënën djela, më duket. Djesna, sot djela hap. Quhet shënën djela kisha. Okej. Okay. Dhe unë jam shumë kurioze. Dhe nesër në mëngjes, unë do të jem në kishë bashkë me zonjat. Çdo ditë të jetës së saj, ajo i kthen syt nga kisha sa herë kalon. Dhe çdo të djelë, merr çelsin dhe hap. Këmbanës i bëjë çdo ditë në orën 6:30. Këmbana, dhe kremë në ratë, çdo ditë i bëjë mësi, hapë më klishën. Dhe kjo është një arsye madhe, përdon edhe një mesazh të madhe. Çdo ditë nuk u bëjë më tokën, nuk u bëjë. Tani, unë nuk e di akoma pse nuk ka prift, po në fakt kjo fshat duhet prift, të ketë një prift. Nuk ka bota, ha? Nuk ka bota. Duhet të ketë një prift. Nuk ka bota. Dhe ku të të bëjë, hole. Tani, ajo që më bëmë për shtypje, është, si kjo mandric është gjithë çuditëra. Këtu dhe Leleku vjen dhe afro. Leleku! Leleku! Je Leku. Lelek. Jo, Leleku. Lelek sojna. Pas neve sojna Lelek. Si ka mundësi që është një fshatë që e duan dhe Lelekët? Lelekët. Këto shpend shtektarë. Ake nuk ullë ka Lelekë. Këtu ka Lelek, në mandric kemi Lelek. Nuk ka. Ha? Atje nuk ullë ka lelekë, në Sofja? Dhe korqë. Asë në Sofja nuk ka lelekë. Në... Aj, dhe Sofja nuk ka qotë ka lelekë, atje ka sa dhe bu. Unë sohem Katerina, jam pjeltor dhe mandrica, dhe ku ju shtepi, lartë dhe odë. Ta ju odë lartë? Lartë dhe odë. Në katin e dytë? Ku ju shtimi shtepi, kam mësojtor, pëstaj kam vatë dhe Plovdiv. Dhe Filbe. Dhe Filbe. U martot qatje, kam gjukë këzana, një birë zë një bilë. Qa janë ta? Zep, tani jam pensionerkë. Dhe një vajzë dhe një djalë. Da. Një birë zë një? No. Zë tani jam pensionerë. Tani pension... e një pensionistë. Pensionerë. Një pensionistë e lumëtur. Zë zdo verës kohë jam këtu dhe mandricë. Zdo verë? Zdo verës kohë. Dhe gjimërë vete dhe filbe, dhe biri. Kam, kjo, në që vëndi? Këtu në Bulgari është? Bulgaria, Plovdiv? Është një zonë malore? Në Sofje, Plovdiv. Okay. Nuk Sofje, Plovdiv. Filbe. Plovdiv. Filipopolis. A, po nuk kam qënë përndaj. Nuk e dish, nuk e dish. Mazë e Kasabajshtë. Base vitin tjetër. Ja, kam tri angone, gjudjemëzë dhe një qupkë. Toqkë rajonë, asat janë toqkë rajonë. Toqkë rajonë dhe. Po në Shqipëri keni qënë do njerë? Toqkë rajonë. Keni qënë në Shqipëri do njerë? Dina Cinga pëston në Glufa. Ja, nuk dina. Cinga dina, njohna. Njohna, nuk dina. E keni qënë Albani në ndonjerë?
Në Shqipëri, në viskuq, dhe... apo në korç, apo në... Me qime në birë, vatëmë dhe viskuqi, dhe korçës e dhe Tirana. Bravo! Dhe durës e të foton. Edhe në durës, ku e kemi foton? Ju lutëm më tregoni foton. Da, foto kam. Falem dirit. Da. Falem dirit. Më trego foton e viskuqit Tiranës. A, këto, ku ishtë da ju. Dhe Tirana, kur arritmë, ku tu fjetmë. Ku fjetët? Dhe ku i kote, dhe Tirana. Një kërshaladjisi, poslanniku në poslannik. Ke, film, ke fotografuar dhe hotelin që fjetë? Fjetë ma tje. O, sa bukur. Me motrën klesha dhe me birnë. Këtu jam me një djalëzë, muftar, kle. Këshurje? Muftar. Muftar, muftar. Qa është muftar? Muftar. Këtu jemi posolstvo, posolstvo. Kush ishte pës? Ale. Posolstvo je. E, këtu? Këtu jam unë. Unë duhet të di taka, kur ishë në viskuq. I ke foto? Otarime dhe dhe viskuq. Do të arime dhe në viskuq. Otarime, otarime. Këtu dhe Tirana vatme dhe bar Sofia. Këtu mblizene ke kanë mësojtor shkipitare dhe Bulgari. E këtu mblizene. Këtu ishë Korça. Korça? Korça dhe kuj hotel, hotel fjetme. Këta janë kadrura. Kadrura. Këtu hama pima, pak kadrura. E këtu. Për parë dhe viskuki, e këtu, e këtë shkronish, këtu ishte him muftaret ke janë, obshtinata, e dish dhe viskuki, këtu ishte him klisha, këtu pak klisha, këtu ishte dhe varet klisha him. E di, kam qënë, kam bërë një emision në vitë. A, e dish. Kush është nga vitëkushi, edhe ti e nga vitëkushi, Katerina? E mi mirkle, mirë, a që e kishë në pjekur një kengje. Kishë në pjekur një qingje. Një kengje. Zë hëngër më zë kengi, atë ditë. Po bakti, ka këtu sot, ka bakti, ka të shoban këtë fshatë. Bati, kush i kullot delet këtu? Bati e këtë e lartë. Fshati i djafit, tani, a bon më djaf këtë fshatë, a ka më mandra këtë fshatë? Nuk ka mandra veke. Nuk ka. Tri blazëra, neve blejmë klumështë zë bëjmë si të djasë. Blinë qumësht dhe e zini vetë janë. E, gjallë zë më svoli klumështë. A, klumështë. Ku ju kumë shika e lopë. E, këtu ka. E, ku ju ka lopë. Një lopë. Në temën gjeriatri ka një lopë. Një lopë furnizon të gjitha këto shtëpit që janë rrëtë. Zejatra bota kanë lopa. Nuk sa dhe ku ju. Gju lopa ka dëfshat. Ka dy lopë. Gju lopa. Gju dëfshat. Këkit vestë be? Vestë of tema. Gjukint, gjukint, gju. Gjukint bera. Gjukint bera kanë. Biluk, biluk. 200 bera, delera, delera. A, 200 delera ka? A, ka. A, shumë delera? Shumë delera, 200. Delera, 200. Bëjnë të gjasëm, gjasëm bëjnë. Po ku është aji të takojnë? E, dë bajeri. Aji është në stanë, ati e lartë. Da, kur këse henish më ga, shkot më ga Makedonië, ga... Aha. Andej shkot më. E, ku ishë pak biri, djala. Këta kadrur e në ndej. Ku ishë qimi motrë, zë bilahi, zë una. Hëngër kanë, zë pikanë, gabutja verë në soskanë. Gabutja verë në soskanë, zë gabutja në baldë në raki. Marjakë, jakë të dorë, të të pagoj më hakënë. Unë në kovidë vë hakënë, Unë dva toqëkër në qobanqe, Ne vez do më toqëkër në qobanqe, Toqëkër në qobanqe, Me kupje në kalpakqe. Dikur, vërtet këtu kishte gjithshka, ato që thash. Për duket se edhe sot kjo gjithshka mund të marrë form, kuptim dhe jetë, nëse kthim kokën dhe bashkë me të edhe sytë e mendjes. Vashilaki djus disu, pati me agat në dëklishë. Ungrit vashilaki u djus dis, pava me agat në dëklishëm. Gjertë klishë, gjertë shkel në dëklishë, qërë që ve,
Tri të këshen klisa u hapna, aktiva shilaki mamasë, qime si ka bajat kesh bëna, qime si ka bajat kesh bëna, ahti mari mamo bukorëm, ahti mari mamo bukorëm, nuk ulim bash mamo bukorëm. Kur një morim breti dhe asker, giza vet pol mamo bukora. Giza vet pol mamo bukora, ti mja kalë mamo a gjama. Kalë. Ti mja kalë mamo a gjama, pa bati si mamo dhe një taze varë. Ka bati si mamo, dhe një taze var, a ju var klek mamo, mbreti të bilë, mbreti të bilë, na i toqëkëri. Unë më kam shkrojtër 7 kënga, o të lishoj në filadën. Kushta ka mësuar këtë këngë? Unë i kam mësuar këtë. A ty ga mama. Ga mama. Ga mama, ga mama. Pa një svoli si mamolo, Trimola, mamo, argenta. Trimola, argenta. Mola. Trimola, mamo, argenta. Pa më ka skandi, si shnasim. Pa më ka skandi, si shnasim. Da një maze, maze, Balkan. Balkan? Balkan. Bajir. Dani, bajir, duhet të shumë bajir. Okay. Dani maze, maze, bajir, dani selë, selë, provë. O, zoti ma, dhe lindë. Bajir, ishte zë turkish flasë. Bajir, e ku ju ishtë bajir? Bajir, e ku ju ishtë bajir? Basë Maksim Mali të zonja. Mali, Mali, ku shë soni juve? Mali, dhe Mali. Në vërhë. Ku shë të soli nga Mali? Nga Mali? Në vërhë Malta. Gala, eta shë bajiri. Bajiri. Apo jo? Ta shë edhe guruni, latë dhe bajiri e shpunë. Maksim Mali është rrëqianë. A, ti e shpunë dhe mazi bajir, dhe dhe një mazi e mazi selë pruva. Duke lexuar dhe hulumtuar disi për arnautët e Bullgarisë, lexova se studiuesi Ukraina Sjaranov shkruan se arnautët e Bullgarisë janë të shpërngulur nga Korça, Ohri, Elbasani, Çermenika, Golloborda, diku nga shekulli i 15 deri në shekullin e 19 dhe pasaj janë mbartur në Ukrainë. Mes shekullit të 15-17, grupe shqiptarësh nga të dy besimet, si katolik dhe ortodoks, u vendosën në disa pjesë të Bullgarisë veriore faktikisht dhe një grup në Trakinë jugore. Disa nga ardhësit e parë shqiptarë në Bullgarinë moderne ishin minator në Kopilovci, një fshat në afërsi të një qendre të madhe minierësh. Por këtu historia e tre vëllezërve të cilët erdhën me bakti padyshim dhe të hapë të faqet të rejë në zbulimin e historisë. Zonjat nga ana tjetër shtruan darkën dhe umblodhëm në shtëpinë e Katerinës. Rakia dhe vera e mandricës ishte shumë e mirë. Ushqime të gjitha bio, dhe njeriu në këtë mënyrë e ka më të lehtë të kap nivelin e kënaqësisë i cili sa vinte ngrihej. Katerina na mblodhi në shtëpinë e saj. Pra, shikoni pak. Kemi një shprehje ne në Shqipëri që kemi shumë të bukur. Në fakt kjo është një shprehje e cila unë më bindur që zë vënd dhe jetë edhe në mbar Ballkanin. Buk, krip dhe zemër të bardhë. Apo jo? Et. Ka që ka nevoj njeriu? Për qëfar ka nevoj njeriu më shumë?
Dhe ne pa pritur në mes të fshatit, i cili vuan nga ndriçimi, u gjendëm në mes të ftohtit dhe Katerina bashkë me Dianën dhe Katjen dhe padyshim dhe praninë të madhërishmes nën Sultana na than sonte jeni për dark tek ne. Jo, nuk të mundojnë. Jo, tha, sot jeni për dark tek ne. Dhe kur gjendesh ballë një tavoline e cila në fakt është e thjesht, por nuk ka metrik lumturia që ty të përqafon, por çka e bën këtë Ballkan të bashkuar? E bën pikërisht këto detaje të thjeshta. E bën pikërisht porta e hapur, të cilën porta ne porta e shkapur, dera e hapur, të cilën ne çuditërisht krejt befas e gjendëm duke u gjendur në Mandric. Unë ju falenderoj pa mund. Shëndetë. Shëndet, me shëndet. Hajde, me shëndet, hajde, me shëndet. Me raki të bërvet. Dhe verë. Dhe verë nga mandrica të bërvet sigurisht dhe djath, mandra. Mandra. Gëzuar. Nuk ka mandra, ama mandra djasë ka. Nuk ka mandra, po ka zemër. Magazin ka. Saga po, saga po, ja ti soreve. Harmonia balkanike, soreve, saga po, ja ti zesi. Pra shikoni se sa thjesht vjen gjithçka, përmes gjuhës së artit të këngës. Politikës anikse to dhe shoqërisë etnike anikse to e na filo. Unë jam Diana Lazova. Diana Lazova. Da. Diana Lazova. Jam nga këtë fshat ku tu kam mësoj të rëndë shkollë. Vama brënda ishte. Pëstaj vajte dhe i Vajlovgrad, vajte dhe gimnazje. Pëstaj u martojte. Ku martova? Dhe i Vajlovgrad. Të një nuk kam burë. Kam dy birë. Ke një birë? Ta kesh me jetë? Dy? Dy. O, fantastik. Dy birë. Dhe dy... Nipër. Dhe mbesa. Qfar? Oke. E ngoni. Dhe ti vjen po... Vjen po prap në Mandric. Për pushime vera? A për që të stjelë? Që të mba në lidhër ka i shumë? Shumë mirë këtu më vjen. Këtu ishte shumë shpirti. Shpirti. Këtu. O, po qa, ta e mirë. Zëmëra. Kam ze jatrë shtepi vjetrë, mamës shtepi, a më veke ishë vjetrë ra. Bleva këtë... Shtepia vjetrë e... Bleva këtë shtepi... E bleve? E bleve. Bravo. Vetëm që t'jesh pravo. Këtu rëndësh. Ze... Tërë verë këtu je. Ajo që nuk na vret, na bën më të fort, thot Nietzsche. Të gjitha këto pamje që shihni, mund të përkthehen fare mirë në gjuhën e Nietzsche's. Zgjimi ishte ky. Krejt tjetër nga një natë më parë. Realiteti, kur zgjohemi pas një natë në fest, asnjë këmbë njeriu. Madje dhe zogjt dukej sikur kishin shkuar. E vetmja,
që ende duket se ruan mandricën dhe kishën është nën Sultana. Nën Sultana po hapte kishën shën e djela, ashtu si çdo ditë tjetër në jetën e saj. Nën Sultana ishte shumë e sumur sot dhe prapë gjeti forcën të ngrihej. Nën Sultana nuk vjen si një figurë me interpretime. Nën Sultana vjen si një figurë me fakte. Nën Sultana vetëm zemërat nuk ka në fytyrën e saj. Nën Sultana ka vetëm qeshje. Sa vjeçare është nën? Eku të shkëro. Eku të. Këtu? Kisha është themeluar në vitin 1836. Të, ashtë. Ka që vjetër? 1836. 1836. Gjashtë. Kujdesesh vetëm ti për këtë kishë? Aha. Vetëm ti kujdesesh për të kishë? Kujo? Oh. Po. Aha. Gjithmonë një kujdesur për kishën? Ha? Gjithmonë je kujdesur? Gjithmonë je kujdesur për këtë kishë? Da klisheli. Mm. Do njera të më dikheli? Mm-hmm. Katja. Katja? Katja. Edhe Katja. Dhe Katja vjem. Dhe Katja vjem. Po kisha është shumë e bukur. Bukur është. Bukur është kisha. Ama nuk ka bota. Nuk ka njerës të të. Nuk ka bota. Nuk ka njerëz. Nuk ka. Nuk ka bota. Unë vjen vetëz. Caher vetëz jam. Caher vetëz. Unë jam vetëz, të nëna. Vetëz. Vetëz. Ishte fundi. Dhe në fund, asgjë nuk piptin. E dim këtë. Doja të shija prap nën Sultanën të kryente veprimet e saj, siç mund të lexohet një libër i mirë. Nuk e di pse duke e parë për herë të fundit fshatin dhe nën Sultanën, e cila më puthi me dorë përpara se të shkoja, më kujtua Voltaire. Voltairin e kam shumë të dashur në jetë. Ai thotë: "Çdo njeri është fajtor për të mirat që nuk ka bërë." Kjo ka një lidhje me ne shqiptarët. Një lidhje si çura e mandricës së Bullgarisë me shtetet e Ballkanit. Kaq, asgjë tjetër nuk ka rëndësi.
të hyrë në fshatin Mandric, kalohet nga kjo ur. Për të dalë nga fshati Mandric, kalohet prap nga kjo ur. Fshati Mandric është ura kryesore, e cila lidh Turqin, Greqin, Bulgarin, bashk. Mandrica është një fshat që ka nevoj për një urë që të funksionoj. Do të mbaj mënd gjatë këtë udhë, do të mbaj mënd gjatë për gëzimin dhe trishtimin që më la. Do të mbaj mënd gjatë për të mos e kthyer më kokën dhe ta shohim të braktisur kështu si që duket. Tani, ky fshat në Ballkan, ku vatër ka shumë histori shqiptare, ku arvanitasit janë ata të cilët e themeluan dhe ngritën këtë fshat, mbase kanë dhe është dhe do tjetë i vetmi rast për të bërtitur dhe njëherë dhe për të lënë një mesazh të madh që duhet të ruajmë traditën dhe të mos të mund ta humbasim ato. Ky ishte një fshat ku tradita ndjehet dhe ndjem përmes katër banoreve, të cilat jetojnë vetëm dhe të cilat i mban gjallë dhe plot me shpirt dhe shpres pikërisht e shkuara. Ajo që ka lënë gjurëm dhe që thërret dhe bërtet në këto momente pak ndim si mund të apopulojmë Mandricën.